Deputetja britanike dhe njëherë kryetaria e Komisionit për Politikë të Jashtme të Britanisë së Madhe, Alicia Kears, ka njoftuar për takimin e dieshëm që presidenti i Kosovës Vjosa Osmani pati me kryeministrin britanik Sunak në Komunitetin Politik Evropian. Sipas një postimi në rrjetet sociale Twitter, Kears ka shkruar se Britania e Madhe ishte një nga vendet e para që njohën pavarësinë e Kosovës. E kënaqur të shikojë Rishi Sunak dhe presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani të takojnë në Komunitetin Politik Evropian. Ne ishim një nga vendet e para që njohën pavarësinë e Kosovës dhe si mik i Kosovës duhet të përqafojmë rolin ton të vazhdueshëm si paqërues në të gjitha format.